Ardhja e emigrantëve dhe fluksi i lartë i aplikimeve në zyrat e Aloiznit ka sjell shtyrjen me një muaj të afatit të vetë deklarimeve të ndërtimeve pa leje. Një fakt i tillë konfirmohet për Adrianet nga kreu i drejtorisë rajonale të Aloiznit Durrës Flamur Gjuzi. Drejtori i përgjithshëm ka shtyrë dje afatin e vetë deklarimeve të qytetarëve, pra nuk është më data 31 dhjetor e vitit 2014, por është data 31 janar i vitit 2015. Kjo shtyrje u bë për shkak nisur nga fluksi i madh i kërkesave dhe i qytetarëve që kanë ardhur pranë zyrave tona, në tre zyrat tona, në Durrës, në Shijak dhe në Fushkruj, dhe deri në këto momente janë rreth 13.000 vetë deklarues, pra që është një numër goxha i madh për një periudhë rreth 2 muajore, nisur nga ky fluks i madh. Gjithashtu edhe nisur edhe nga festat e fund vitit, ku dihet dhe që është dhe ardhja e emigrantëve. Detyria e përgjithshme e Aloiznit Durrës nisur edhe nga kërkesat tona, si detyri rajonale, dhe nga ky fluks i madh i vetë deklarueve, bëri shtyrjen e këtij afati nga data 31 dhjetore i vitit 2014 në 31 janar të vitit 2015. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve të qarkut Durrës, pra qytetarëve të mi, që ky është afati i fundit. Pra kjo është shtyrja e fundit që qeveria shqiptare shtyn për procesin e vetë deklarimit të ndërtimeve informale. Do të më vinde jashtë masë keq për neglizhencë të qytetarëve. Ato mos vinin të vetë deklaronin ndërtimet e tyre të paligjshme pranë zyrave tona pasi. Në rast të kundërt, përgjegjësia do të bjerë mbi vetë qytetarët, e cila kjo përgjegjësi mund shkojë edhe në prishjen e objekteve të tyre informale. Ditët e fundit, si në të gjithë vendin edhe në Durrës, janë kthyer mijëra emigrant për të kaluar festat e fund vitit pranë familjarëve të tyre, dhe shtyrja e afatit të vetë deklarimeve deri më 31 janar të vitit 2015 u jep mundësinë atyre të aplikojnë qetësisht pranë zyrave të Aloiznit për të bërë pjesë e procesit të legalizimeve. Pas Tiranës, Durrësi është qyteti i dytë me numrin më të madh të ndërtimeve informale. Gjatë muajve të fundit në qarkun e Durrësit janë evidentuar rreth 11.000 vetë deklarime. Shifër kjo që i shtohet shifrës prej afro 43.000 të mëparshmit që i përket periudhës 2005-2013.